Pas vizitës në Shqipëri, kancelaria gjermane Angela Merkel u dhëtoi në Serbi ku u prit nga homologu i saj, Aleksandar Vučić. Ajo tha se gatishmëria për kompromis në bisedimet me Prishtinën do të merret parasysh kur të vendoset për hapjen e kapitujve të negociatave për antarësimin e Serbisë, duke shtuar se antarësimi në Bashkimin Evropian mundëson paqen në Ballkanin Perëndimor. Ne në vitin 2003 u kemi hapur mundësin të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor që të antarësohen në Bashkimin Evropian. Kjo është në interesin e ndërsjellë si për Ballkanin Perëndimor, si për Bashkimin Evropian, që ka 28 vende antare. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës, por është përfshirë në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve në këmbim të parafrimit me Bashkimin Evropian. Por diplomatët evropian thonë se hapja e kapitujve për këtë çështje varet nga zbatimi i marrëveshjeve të arritura në atë proces. Kancelaria Merkel vlerësoi gatishmërinë për bisedime nëpërmjet kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama dhe atij të Serbisë Aleksandar Vučić, por tërhoqi vërejtjen se Serbia ka ende shumë punë për të bërë. Cilësia e re e kontakteve ndërmjet Shqipërisë dhe Serbisë shihet në vizitat e kryeministrave që ishte e pamundur para disa vitesh. Kjo duhet të vazhdojë. Sfida e re për Serbinë është edhe valja e migrimeve. Emigrantët që vinë nga Siria po hynë nga Greqia dhe po mbërrin në Serbi duke u shndërruar në një vend tranzit. U shpreh Merkel duke nënvizuar gatishmërinë e Bashkimit Evropian për të ndihmuar lehtësimin e barrës së emigrantëve dhe refugjatëve që po shfrytëzojnë Ballkanin si rrugë drejt Bashkimit Evropian.